Një nën thot gjatë xhumit e ka mbytur fëmijën e vet gjatë dhënjes së xhirit. E ka zënë thot xhumi, kështu që kur zgjua nga xhumi e ka pa thot që fëmiju nuk jeton. Çfarë mund të na thoni për këtë rast? Ka pa së gjelin kaptik. Ka pa së gjelin kaptik, fëmijën xhum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zotit jem të zotit kemë më këthy. Inshallah, ja rrun tjerë nëse ka, nëse nuk ka, i falë zotit tjerë. Po.